Dakor, të rinë do të mësojnë dhe do të përmirsojnë shumë, tha kapiteni Gjimshiti në konferencën pas ndeshjes. Ishte një eksperiencë e jashtëzakonshme dhe e madhe për ne. Megjithatë, largohemi krenar me kokën lartë, apo fansat, tifozët, kuqezinët edhe u mërzitën e ndoshta edhe u zhgënjyen, apo vlen ajo që edhe presidenti i FSHF-s Duka e përmendi që përveç se ishte një eksperiencë jashtëzakonshme, dham një super imazh, i dham bukurinë tribunave me ngjyrat tona dhe emocionet që dhuruam jo vetëm brëm, por që në nisje të këtij kampionati. Me të marr Bicajn, trener futbolli, bëjmë sot një analizë të asaj se çfarë pam. Jo vetëm brëm në fushën e lojës, por në të tre këto përballjet në grupin e Ferrit. Mirë se vjen së pari, kënaqësi që jemi ne. Çfarë Shqipëria pat dje përballë Spanjës dhe nëse i bën dot një krahasim me Italinë edhe me Kroacinë? Ishte më e sulmuar, ishte më me nervë e luajtur nga kombëtarja jonë? Plusisht dakord. Ajo që ne prisnim, një ndeshje që pati do thoja dy tablo, një pjesë e parë e pak a shumë e dominuar, por edhe diktuar nga mënyra e lojës së Iberikëve. E pjesë e dytë që foli më shumë për ne, duke parë edhe shtysën shumë të madhe që i dha publiku ekipit tonë kombëtar. Luajtëm frontal, patëm shumë presim dhe kundërshtarit, e vundëm jashtëzakonisht shumë presim. Ishte ajo që ne kërkonim që ta bënim që në fillim, megjithatë ekipi kombëtar dha shenja jashtëzakonisht shumë të mira dhe shumë pozitive. Mos harrojmë se Spanja është pretendenti kryesor për ta fituar këtë European dhe pengu i vetëm që unë personalisht kam, por dhe shumica e tifozëve shqiptarë, është ndeshja e parë me Italinë, si duket mungesa e eksperiencës në të tilla kompeticione, na bëri që ne të kishim atë ndrojtjen dhe mos besonin tek fitoria. E mbaj mend që në atë ndeshje ke folur edhe për ndjenjë inferioriteti të djemve tan përball një Italie të madhe. E pembrëm edhe përballë Spanjës, ndonëse më favorite se Italia? Italia e madhe, Italia ka vetëm emrin, sepse Italia e madhe nuk mund të themi, është një brez lojtarësh që sapo është ndryruar, sapo janë futur në ekipin kombëtar azzurr. Italia është në momentin e saj më të keq, do thoya, të këtyre 10 viteve të fundit, por që La Malia Azzurra, La Malia Azzurra, më thon fanella azzurra, fanella azzurra, kështu që gjithmonë të bënë që të kesh frikë, por mungesa eksperiencës në bërë që ne të mundim vetën, sepse nuk është Italia në bërë një presion të jashtëzakonshëm dhe të gjithë do thonin okay, është për mërit kundërshtarve. Italia arrita përmbyjës rezultatin me shumë letësirë dhe bërë që gjithë ne si tifoz të kërkonim ato të ndeshje që na erdhën mbrapa, si me Kroacinë, ashtu dhe me Spanjën, pra që të ndonin deri në fund, krijonim raste, sepse ne aty ishim për të lënë gjurmë, nuk kishim presionin për të kualifikuar, por kishim presionin për të bërë një paraqitje sa më të mirë dhe të krijonim dhe t'ja vështirësonim jetën kundërshtarëve tanë, siç ishte në rastin konkret me Kroacinë, të cilit kroatët e qajnë ato dy pikëshin që ne ja hoqëm nga dora, por ashtu edhe Tranieri dhe La Fuente mbas ndeshjes foli më shumë superlativa për ekipin tonë. Pe të njëjtën se e përmendë pak më parë ndave në dy pjesë. Pjesa e parë çfarë kombëtare pe dhe pjesa e dytë çfarë kombëtare pe. Po pjesa e parë dashë, dukej sikur deri në minutën e 70 apo ndoshta edhe më shumë kishim edhe një pjesë të dytë për të luajtur dhe vetëm në minutat e fundit u munduam të vihemi në lojë. U munduam sepse dashë pa dashë dhe me freskimin që bëri trajneri Silvinho i dha një impuls tjetër lojës, broja ashtu Arber Hoxha për mendimin tim do të ishte më herë në lojë. Po pra, u futëm me vonesë? U futëm pak me vonesë. Unë personalisht prisja sapo mori pjesa e parë. Pse po priste Silvinho? Se fundja edhe 45 minuta kishte për të luajtur. Kjo është një zgjedhje taktike. Ne faktikisht sidomos këto 10 ditë, domethënë të europianit, qas nga kanë dëgjuar veshët, qas kemi parë në për portale, në për media, sidomos adresa shumë të mlaja për Silvinho, me gjitha të mos arrojmë. Është një teknik shumë e ri, është një teknik që ka bërë një punë të jashtëzakonshme në Shqiprin, nga ka arritur që të nga kualifikoj në Europian. Normalisht, edhe ati veti duhet eksperiencë, sepse është një trajner i ri, por që e përgjithshmja le një shije jashtëzakonisht shumë të mirë, dhe uroj që të vazhdoj përsëri me Shqiprin.